Nxënësit e diasporës shqiptare dhe kosovare nisur nga viti i ardhshëm shkollor do ta mësojnë gjuhën shqipe me një tekst të përbashkët. Një hap i rëndësishëm për të kuptuar që dy vendet tona me një histori të përbashkët, me një gjuhë të përbashkët do ta nisin gjithmonë nga gjuha për të unifikuar kurrikulat. Libri Gjuha shqipe dhe kultura shqiptare është ideuar për klasat e para deri në të treta. Një gjithë qëllimi i politikës sonë ka qenë pëshirja e kufive në përmjet libri shqipë. Pavarësisht për shkak të kushteve politike dhe shumëra tjera, ne kemi mundu që ta përshim edhe diasporën e Macedonisë në përmjet tregimeve. Ministrit e Arsimit të dy vendeve e cilësojnë njësimin e gjuhës për shkollat shqipe në diasporë si një faktor të rëndësishëm për ruajtjen e identitetit. Po besoj që për të rëndësishme praktike që ka një tekst i tillë muslimor, e ka edhe simbolike në datë shumë të rëndësishme. Njohja e kulturës dhe gjuhës anëtore i krijon mundësi të shumë të shta dhe i bën edhe me të suksesshëm mitan të cilët jetojnë në Evropë. Është në interesin tonë të përbashkët që ta mbështesim gjithnjë më shumë mësimin e gjuhës shqipe dhe ruajtjen e identitetit ton kombëtar tek diaspora ose sidomos tek fëmijët e diasporës. Libri i gjuhës shqipe nga janari i vitit të ardhshëm do të jetë i aksesueshëm edhe online.